Vijoj më tej, ditën e sotme në fletorën zyrtare është publikuar ligji për ndalimin e peshkimit në liçenin e Ohrit. Për të kuptuar më konkretisht këtë vendim, kam në një lidhje të drejtë për drejtë zëvendës ministrin e bujqësisë Roland Kristo. Zoti Kristo, ju përshëndes. Përshëndetje edhe juve. Fillimisht, ku konsiston kjo mas? Çfarë ndikimi sjell në peshkim? Tani, urdhri që ka dalë është urdhri i ministrit, i cili është një urdhër i përvitshëm, dhe është i lidhur me periudhën e shtimit të krapit dhe të peshqve të familjes krapit, si qironka e të tjere të tjere. Është një urdhër që del për ndalimin e peshkimit në liqenin e Ohrit, Prespës dhe liqenin e Urdhës, pra në një pjesë të liqeneve të naturore ose artificiale të Shqipërisë, dhe vjen mbas atij të dalë para rreth 20 ditësh për ndalimin e peshkimit në liqenin e Shkodrës. Është, siç e thashë, është një urdhër i zakonshëm, i cili përkon me periudhën e shtimit të këtyre peshqve dhe për këtë qëllim aktiviteti i peshkimit është i ndaluar, sidomos në pjesën pranë bregut, në zonën me kalamishte, nisur dhe nga fakti që këto lloj specish lëshojnë vezët në pjesën e dimësisë. Përveç ndalimit të peshkimit, çfarë masash të tjera po merren për mbrojtjen e peshqve? Unë do e lutosha po në të kuadër, po të vazhdojmë në liqenin e Pogadecit, liqenin e Ohrit, dhe një urdhër në muaj në ndorë, i cili nga muaj në ndorë deri në muaj në 1 mars të vitit ardhshëm, të çdo viti, pra në ndorë i një vitit deri në mars e vitit tjetër, bëhet rregullimi ose ndalimi me faza i aktivitetit peshkimit përsa i përket peshkimit të Koranit, po në liqenin e Pogadecit. Ka një periudhë për Belushkën dhe pastaj nga 1 dhjetori është një ndalim total i aktivitetit peshkimit në liqenin e Ohrit dhe pastaj nga 1 janari deri në 28 shkurt bëhet ndalimi i aktivitetit peshkimit Koranit dhe grumbullimi vezëve për inkubim. Ju duhet dini, besoj se dhe në disa kronika tuaja është dhënë disa herë që ne çdo vit në liqenin e Ohrit erdhin rreth 1 milion e gjysmë deri 1 milion 700 mijë rastate Korani, pra peshqve me peshqve 4-5 gram se cili, çdo vit 1 milion e gjysmë në të liqen me qëllim ripopullimin dhe mbrojtjen e këtij resursi. Qarta, është i përfshirë sektori i peshkimit në skemën kombëtare dhe në çmas përfitimi apo subvencione? Pa tjetër që është i përfshirë, ky është viti i dytë, unë do doja të theksoja faktin që gjatë vitit, dy viteve të kaluara, ne kishim një, e para kishim një program të mbështetur nga Bashkimi Evropian, në kuadër të projektit IPA, në cilën u dha një mbështetje për rreth 1.5 milion eurosh për sektorin e pranjes të peshkimit, pra investimet në bordin e anijeve të peshkimit, rreth 1.5 milion euro ishte vetëm mbështetja dhe 1.5 milion euro të tjera ishte investimi që u bën nga ana e subjekteve nga anijeve të peshkimit. Dhe këti fondi vitin e kaluar u shtuan rreth 2 milion euro të tjera, po për anijet e peshkimit. Në total, vetëm gjatë 2 viteve të fundit, pa llogaritur këtë vit, u investua, u mbështetën me rreth 3.5 milion euro dhe vlera investimit, duke qenë se këto mbështesin deri në 50%, është mbi 7 milion euro, sepse sado që të ketë qenë investimi, maksimumi ka qenë me kuota jo më shumë se sa një vlerë e caktuar. Pra, flota e peshkimit në këto 2 vite të fundit, në flotën e peshkimit janë investuar rreth 7 milion euro në drejtim të ndrimit motorve, të pajisjeve elektronike, të frigoriferve për rritur sigurin në bordin anijeve të peshkimit, sigur se dhe një nga investimet kryesore që u bë vjet me fondet e skemës kombëtare, dhe naturisht përdojnë si vjet, është mbështetja në drejtim të riparimit dhe punimeve për skafin anijeve të peshkimit, ose ajo që quhet dokimi periodik, ose investimet në mirëmbajtjen e anijeve. Edhe si vjet, është parashikuar e njëta mbështetje dhe është një mbështetje në cilën si vjet kemi 72 subjekte që kanë aplikuar dhe që tregon kënaqësinë, si thua, besimin nga ana e subjekteve të peshkimit. Është një numër i pranueshëm, pra mund të themi se është një numër i pritshëm për ju, prisni më shumë aplikime, më pak? Jo, numri është një pritshmëritë, me pak fjalë. Neve fondi në fakt i kemi dispozicion për peshkimin
ndoshta nuk do t'i plotësoj të gjitha kërkesat për këtë vit, por me të parë do të shikojmë dhe ndoshta mund të kemi edhe një rritje të fondit për sa i përket anijeve të peshkimit. Është një aplikim dhe një aplikim shumë i mirë, ne do të llogarisim që kemi vetëm 200 e ca anije ose numri subjekteve është rreth gati 100, sepse ka disa subjekte ka më shumë se sa një anije, kështu që mund të themi që është një interes gati 90% e flotës e subjekteve që zhvillojnë aktivitet peshkimi me anijet e mëdha, peshkimi profesional, kanë shprehur dhe kanë paraqitur dokumentacionin për të mbështetur nga ana e skemës kombëtare. Qartë, ndërkohë në kushtet e rritjes së çmimeve, se këtu e kanë hallin njerëzit, çfarë lehtësisht po i ofrohen edhe peshkimit për uljen e kostove dhe rritjen? Tani, ju e dini që peshkimi e merë karburantin me çmim të reduktuar. Gjatë vitit të kaluar, neve dhamë një mbështetje për karburantin, ekstra, përveç heqjes së aksizës, taksës së qarkullimit dhe taksës karbonit. Duke qenë se çmimi për peshkimin vajti rreth 150 lek, pra vajti një çmim shumë i lartë, duke e bërë atë se tuash sektorin të shkonte të hynte në përgjegjësi të mëdha. Kjo mbështetje që u dha nga ana e qeverisë shqiptare, që ishte një mbështetje ekstra, ishte në linjë natyrisht dhe me politikat që ka bërë Bashkimi Evropian të ngjashme për anijet e tyre të peshkimit. Sot që flasim, në këtë moment që flasim, karburanti për peshkimin është shumë i ulët, është rreth 95 lek, por gjithmonë Ministria e Bujqësisë dhe Qeveria Shqiptare ka e mban në vëmendje çështjen e çmimit të karburantit për anijet e peshkimit për të garantuar që ky sektor të vazhdojë punën normalisht dhe për të garantuar që të kemi çmimet natyrisht sa më të përshtatshme edhe për tregun. Si paraqitet situata në këtë sektor? Ju si e keni parë? Situata paraqitet është situatë shumë e mirë. Do të kemi parasysh faktin që ky sektor, sektori peshkimit profesional ose anijet e mëdha të peshkimit është pjesa ndoshta më e formalizuar e ekonomisë shqiptare. Skema e naftës i cili mundëson që ky sektor të furnizohet me karburant vetësh me faturë të atë morim e të vëshë dhe gjithë prodhimin të ashesi me faturë të atë morim e të vëshë. Ne të gjithë mi besoj koshen dhe qikoj me qytan që sot në qytetet kryesore në potrysin në zdolagje në janë hapur dyqane ose restorante të peshku, sepse të gjitha anijet të veshkimit kërkojnë të shesin produktin me faturë të atë morim. Nuk kemi më adha shqicit ambulant që vini për dalë në për rrugët e rrugicat e Tiranës apo të qyteteve tjera, duke që tur peshkun jashtë kushteve të sigurisë ushqimore, sigurisht dhe natyrisht dhe në informalitet të plotë. Pra, po, përfundojnë, zëtë Kristo. Po, është një sektor i cili është i formalizuar, duke qenë i formalizuar, rregullat dhe kushtet janë të barabarta për të gjithë operatorët që zhvillojnë aktivitet në këtë sektor, dhe natyrisht zhvillimi vjen si rezultat i konkurrencës dhe kushe ka prodhimin më të mirë, me cilësi më të lartë dhe natyrisht me sasi më të madhe, ai është shkon përpara. Por nuk ka një dallim ose pengesa të cilat vinin si rezultat i informalitetit. Në krahun tjetër unë doja të thosha që nuk është vetëm peshkimi, janë edhe sektorët e tjerë, siç është për shembull akuakultura, ku ne kemi disa subjekte që zhvillohen që rrisin peshkun me koshat në tusë për gjatë bregdetit, dhe ku kemi dhe subjekte cilat janë lider, jo vetëm në Shqipëri, por janë edhe të rëndësishëm edhe në nivel të mesdheu. Sa eksporton Shqipëria dhe ku eksporton më së shumti? Shqipëria gjatë vitit... Në që ose mund të flasim brënda vitit 2022, me qënë se jemi akoma në muajnë prill, por për të bërë paka shumë një background. Po, unë do të thosha, në vitin 2021, Shqipëria eksportoi 129.5 milion euro eksportet të prodhimeve të peshkimit. Pra peshki freskët, peshki papërpunuar dhe peshki përpunuar. Në fund të vitit 2022, eksporti ishte 137.7 milion euro, pra një rritje bërë gati 8 milion euro. Pra është një sektor i cili po vazhdon të zgjeroj ato
sasinë e peshkut i eksporton dhe natyrisht edhe tregjet e reja. Sot Shqipëria përveç tregut ballkanik është një treg relativisht jo shumë i rëndësishëm për operatorët tan, eksporton natyrisht edhe në Itali, në Spanjë. Cili është tregu më i rëndësishëm? Tregu më i rëndësishëm është Italia, Spanja, këto janë dy tregjet kryesore, por tashmë janë dhe tregjet e Evropës së Veriut, si Suedia, Norvegia, Estonia, Gjermania, dhe kohët e fundit ne kemi filluar eksportin edhe në Japoni. Dhe një qëndrim të fundit për sa i përket edhe projekteve ose investimeve të cilat do të zhvillohen në të ardhmen pikërisht në këtë sektor. Unë do të thosha që ne jemi në fazën përfundimtare të përmbylljes së një kredie që është marrë nga qeveria italiane në kuadër të mbështetjes për sektorin e peshkimit, i cili do të ndryshojë rrënjësisht infrastrukturën në sektorin e peshkimit. Ne do të ndërhyjmë në portin e peshkimit të Durrësit, duke rritur kapacitetet e tij, duke hequr atë një pjesë të portit, ato gurët dhe duke zgjatur, duke rregulluar bankinat. Do të në portin e Vlorës do të kemi një krahas projekti që është në kuadër koncesioni, i cili do ta rregullojë dhe revolucionizojë gjithë këtë portin e Vlorës. Edhe këtu do të shtohen kapacitetet qoftë për riparimin e anijeve, për ndërtimin e shkallëve të riparimit të anijeve, sikur edhe pjesën tjetër të infrastrukturës. Dhe portit të Vlorës i shtohet edhe markata e Vlorës, e cila është në fazën përfundimtare për të vendosur në punë. Në portin e Sarandës do të ndërtohet një port i ri peshkimit në gjirin e Kasollës, me kapacitet shumë herë më të mëdha se sa porti ekzistues në gjirin e Limonit, që është një port shumë i vogël, i cili do të mundësoj edhe jo vetëm ankorimin e flotës së peshkimit të Sarandës, por edhe të anijeve të tjera të peshkimit nga Vlora, Durrësi apo Qëndrimi, të cilat peshkojnë natyrisht përgjatë bregdetit shqiptar. Sot është më e vështirë në kusht për të ankorojë një anije e Vlorës që peshkon në pjesën si thua poshtë Karaburunit, sepse kthimi i saj deri në Vlorë është një kosto gjithmonë e më lartë. Sot me rritjen e kapaciteteve ankoruese të portit të Sarandës në gjirin e Kasollës, natyrisht edhe për këto anije do të jetë më thjesht për të zhvilluar aktivitet. Unë kisha edhe një pyetje të fundit. Sa është rritur edhe përgjegjësia e secilit prej qytetarëve për të bërë të mundur pra para ndalimin e aktiviteteve të jashtëligjshme, peshkimit jashtëligjshëm? Kjo është një çështje, rritja e ndërgjegjësimit të qytetarëve është një problem ose një çështje e cila duhet parë edhe me shkallën e zhvillimit. Është natyrisht është ne kemi inspektoratin e peshkimit, kemi sistemet tona qoftë nëpërmjet satelitore të cilat kontrollojnë flotën e peshkimit online në çdo moment, por për të bërë çdo punë zgjidhet duke rritur duke investuar ose duke rritur numrin e inspektorëve apo numrin e policëve apo numrin e apo sisteme gjithmonë në çdo sofistikuar. Shumë e rëndësishme është dhe përfshirja e qytetarëve, të cilët në çdo moment mund dhe duhet të sinjalizojnë për çdo shkelje që ata shikojnë. Bashkarisht ne duhet punojmë për ta mbrojtur bregdetin dhe detin shqiptar. Unë rezultat i një ndërgjegjësimi të paktën nga flota jonë e peshkimit të anijeve të mëdha të peshkimit, unë mund të them vetëm me kënaqësi që gati që nga janari i vitit 2022 asnjë gjob nuk është vendosur për anijet e peshkimit, anijet e mëdha të peshkimit. Dhe kjo jo sepse nuk kanë funksionuar strukturat. Por vetëm se sistemi është 100% natyrisht online i shikon nëpërmjet satelitit dhe asnjë anije peshkimi nuk hyn brenda zonave të ndaluara duke respektuar 100% ligjin. Kjo tregon rritjen e shkallës së ndërgjegjësimit dhe nga ana e operatorëve dhe mundson që të gjithë pjesa e bregdetit të jetë mbrojtur dhe të jetë mundësi për të pasur më shumë peshk. Dhe sot vetë operatorët e peshkimit e shikojnë që ajo masë gati një vit e gjysmë mbrojtur këtë fash deti është më i pasur dhe ata po marrin më shumë profit. Qartë, zotë Kristo, unë ju falenderoj shumë për gjithë bisedën e zhvilluar së bashku. Faleminderit edhe juve për pjesën. Ndërkohë të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen nga unë Katerina Hysanllari. Mirupafshim.